e kombeve të bashkuara. Po ju e dini të shumë mirë zoti Meta që ambasadori shqiptar që për pra ambasadori që përfaqësonte Shqipërinë në konferencën islamike ishte e kishte dënuar rezolutën. Pra që ishte një parathënie e asaj që pritej të ndodhte në KB. Nuk ka patur asnjëherë një rekomandim apo një sugjerim apo një udhëzim që ambasadori ynë të dënoi një veprim sovran të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk ka pasur një udhëzim? Po, nga ana e institucionit presidentit. A ju kontaktoj Rama për këtë çështje? Jo. Qoftë dhe për të konsultuar? Nuk kam kontaktuar me askënd për këtë. As ministri jashtëm? Dhe nuk e kam menduar kur që Shqipëria do të votonte në këtë mënyrë. Nuk e dini deri në momentin që u bë votimi? Nuk kam ditur jetën kaq, por unë kam arvesh si ju dhe si gjithë qytetarët votimin, se si është votuar, dhe dy ore gjysëm basi ka ndodhë votimi, drejtori i kabinetit ka marrë përgjigje që u votua pra. Do t'ju pyes për këtë.